Korporata Elektroenergjetike Shqiptare, pas situatës së krijuar si pasojë e pandemisë COVID-19, po vazhdon punën për prodhimin e energjisë me kapacitet të plot. Kesh ka marrë masat e nevojshme me qëllim parandalimin e përhapjes së virusit, si dhe sigurimin e shëndetit të gjithë punonjësve dhe familjarëve të tyre. Në të tre hidrocentralet në administrim të kësaj kompanie, në një komunikim me administratorin e Kesh, SHA, Benet Beci, na bën me dije se po vijon pa ndërprerje prodhimi në të tre hidrocentralet e kaskadës së lumit Drin, ku janë marrë maset e domosdoshme, duke siguruar staf të domosdoshëm për çdo turn për gjatë 24 orëve. Përpunojësit janë siguruar pajisje materiale mbrojtëse si maska, doreza dhe solucione për higjienën, si dhe është kryer dezinfektimi të gjithë ambienteve të punës. Mësohet se deri më tani nuk ka asnjë punonjës të dyshuar me COVID-19. Për sa i përket prurjeve dhe prodhimit të hidrocentraleve gjatë 24 orëve të fundit, rezulton të kemi rreth 160 metra kub për sekond, duke siguruar një prodhim ditor rreth 7000 megawatt për orë në ditë. Rezerva energjetike është 889 gigawatt për orë ose 157 gigawatt për orë më shumë se mesatare shumë vjeçare dhe 325 gigawatt për orë më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Niveli i ujit në hidrocentralin e Fierzës sot shënon 284 metra, rreth 11 metra më shumë se një vit më parë. Kesh siguron të gjithë qytetarët se do të vijojë të prodhojnë energjinë domosdoshme për gjatë gjithë periudhës së pandemisë COVID-19.